Ishu shtarak të kërkojnë shfuqizim të aktin normativ të qeverisë Berisha në korrik të 2009-ës dhe ndërhyri në skemën e Institutit të Sigurimeve Shoqërore për ri logaritje të pensionit të tyre. Për gati 7 vite, ushtarakët në pension kanë marrë pagesa më të ulta, pasi ligjit 2009-ës binte ndesh me statusin e tyre në vitin 2004. Ish ushtaraku Kujtim Çako, që sot drejton Aleancën Kombëtare të Ushtarakëve, tha se nëse një ushtarak merrte pension 19.000 lekë në muaj, aktualisht pagesa është 12.000 lekë në muaj. Pjesërisht ky atakon nenet e statusit ushtarakut në fuqi, i cili është dhe sot e kësaj dite, i statusit të vitit 2004. Ndjehen në një persekucion ekonomik. Ne nuk përkojmë pensionet e niveleve të larta. Natyrisht, pension që të ketë më të përmirësuar se ka që kërkohet nga shoqatat. Por ka dhe një hendek tjetër që është krijuar në skemën e pensioneve për ushtarakët. Ata figurojnë debitor në ISSH, sepse nga vitit 2004 deri në vitin 2009 kanë marrë më tepër se ç'duhej pension. Shikojmë që kthehen në debitor të palishëm si fajtor pa faj. Tyre jo vetëm ju shkurtua pensioni me 7.000 lekë, por duke u nisur edhe nga vonesat ligjore të zbatimit ligjeve, nga organet e sigurimeve shoqërore, pra ndodhë dhe një fenomen që këta me ri logaritjen i kthehen në debitor të arkës së shtetit, për të mos thënë deri mbas vdekjes tyre vdesin debitor. Ish ushtarakët thonë se çështjen do ta ndjekin deri në Strasburg, ndërsa gjatë takimit me ministrin e mirëqenies sociale dhe rinis Blendi Klosi pak ditë më parë, ministria konfirmoi se është ngritur një grup pune për të rishikuar procedurën e rillogaritjes së pensioneve të ushtarakëve në rezervë dhe të liruar. Ligjet e ndryshuara dhe shkelja e statusit prek 15.500 ushtarak në pension.